Rando ai në apartë të numërin. Qatë jo, kur ndodhi mes meje edhe mes Butës, qaj problemi, ti ja bune, se Lombardi këtë tha lojë flesh, ti tha, shumir tha ja ki bu. Une kumë një ato me veshtë me, dhe shtu ku pas problemi me ty, edhin edhe Alba. Jo, shumë e vërtetër. Qatë të ditë, qatë të ditë, qatë të ditë, qatë të ditë, qatë të atëherë do më thon para javën e katërt, i kam thon Buci është një lojtar që tu mrena, që din mu kuçit, edhe din okay me lujt se shpesh herë ç'është luj këta të tjerë ose ç'është një çast të tjerë, do më thon me rena edhe me shpifje, ky sa ka bëu atsen, se ky kon trotstim e ka mojt edhe me ty, për çata keni kaluar mirë me njëri tjetrin, ka manipuluar situata, po ka manipuluar në mënyrë, tamam e ka luajt lojën edhe pa ofendime të rënda. Për se ka luajt ky lojën me ty në far se s'u ka pëlqyer ajo lojë, kam thon, po Buci u kon ai njëri se për shembull me Xhes ku ka thon mirë me Xhesi, e ke pini kafe me to, ka ditë domethën çysh me manevru lojën e jo me lujt me një far agresie çysh e kanë luajt tjerë këtu. Domethën pas ka atëre javën e katërt i kam thon hey, edhe Buci e ka ne kose jemi tu zgjoj shumë kemi shumë pyetje. Okay. Buci, Gjenando, ti po thuaj që veç nëse e ka pas me drejt, e kum mbrojt, domethënë çat lojtare. Për shembull mua Megani. 3 ditë në Megani kum pas debate, po fol 3 metri. 3 ditë Megani kum pas debate të njëjta, llafet të njëjta Megani, edhe ofendime të njëjta ndaj ndaj meja ndaj Tina, 3 ditë që kanë me mua. Mas 3 ditë, sa kum thon po, 3 ditë kanë kanë me ti. Mas 3 ditë, si të kom thonë në ty diçka, si pajtu me në mendeptanë ti e që me ganin e bukën tërme, a për mendimet e njejtë e në konë të furë, për situatat e njejtë, do me thonë u bone me ta. Ku e gjetë e vetën këtu? Qërë, unë dhe po të kalëzoj shumë të tjerë. Qështë e gjenë vetën të këtu? A zdo të me të kundërshtu ty heq, a zdo të me të zdo të me të ashtë të posë në mende për me posë mirë me ty, apo? Për si së më ka pëlqy mua, që është bëjke gania me juve dy nga njëherë, hajgore, më ka pëlqy. Ato, drejt, se bëjke do më thonë, ishi dy, e, qyre, një goni të qka, u konë me nxezi, kur sa arroj, u konë Santi në nëminim, okej? Edhe e ka largu ganin, 5 herë, edhe ka prun 5 herë domethënë ka largu edhe ka prun tavolinë. Edhe u kon shumë fani ajo pjesë e Gania, zdike domethënë mu qas me to edhe kjo, çysh do e ke lykë me to. Po ti jete fjalë ja kam thon Gani, si kam thon Gani, hey, Gani. A po din se ça më bë burr, unë në chat Big Brother jam kon antagonist edhe vesh që kam këshyr. Edhe i kam thon Gani, edhe atë pjesën e lojës, atë pjesën e lojës, Gania nuk halos ka nisme ofendu, çysh në fund çysh afundoi Santionin. Hey, tani i thash Ganis, hej Ganit, more bo pak ma shumë humore si sene, mirë që o përdim pëllujnë me ty, edhe që a boni të një gjatë ditës me juve, mu ka kesh, mu ka duk, mu ka duk, se ka fëllë fani, se e si di njërë, se edhe më, smujti, një ka kukun, edhe që do, u ka një sajtë e steme, se është një shime kesh. A ka kriva, a ka komendë, se pak u zgatë.